Lajme ndër të tjera do të ndiqni grabitjen me dhundi të moshuar në Gjirokastra kanë treguar për mediat momentet e tmerrit ndërkohë që policia ka kapur autorin. Institucionet shtetërore që mbyllen përkohësisht derisa të marrin masat kundër COVID-19, por dhe qytetarët që gjobiten i shëshoi të rreqë vëmendje bashkisë së Gjirokastrës që shpeshherë bëhet promotore grumbullimeve masive. Si kapën shqiptarët tregun e drogës në Europë me çmime të ulta dhe cilësi të lartë, drejtari i jep raporti i MCDA-s. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epiplot.dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 në edicionin informativ. Grabitjen me dhunë dy të moshuar në Gjirokastër ka treguar për mediat momentet e tmerrit ndërkohë që policia ka kapur autorin. Në orët e para të mëngjesit të ditës së sotme në lagjen Kodra e Shtufit në qytetin e Gurt të Gjirokastrës në banesën e shtetasit me iniciale H 80 vjeç, kati pare një pallati, ka hyrë nga dritarja tualetit një shtetas dhe ka vjedhur 18.700 lek. Ky shtetas ka hyrë në banesë shpikasur nga të zotët e banesës të cilët kanë tentuar ta ndalojnë, por pasi ka marrë lekët pa u shkaktuar dëndime fizike të dy bashkëshortëve, është larguar me shpejtësi. E moshuara ka treguar vetë momentet e tmerrit që u desh të përjetonte kur grabici e kapi për gryke. Nuk jam në gjendje. Sa ishte ora kur vjuri? 3. Në orën 3:30. Nga dritarja? Nga dritarja e banjes. Po kur bënda mori lekët, edhe më mbyti mua këtu, unë atë vetë gjeva. Shto thëm tjetër? Sa veta ishin? Një pash. Një banjes. Ishte edhe një i dytë dera. Jo, nuk e pash. Nuk e pash. S'kam pse të gjej. Ishte në gjumë në atë kohë. Isha në gjumë. Ishin në gjumë të flasin. Ishin në gjumë në atë kohë. Ki e ke zënë agriki, në grika. Ki o briti. Briti këtu, po briti polqia, polqia kjo të po. I ratë fikë në moment. Unë në ngrita, se e më një dhomë, që i uri kokën e një tikur bëri, sekundare. Unë mora me këtë se i ratë fikë, kur përmëshua kjo, dola të dera të hapë dera, të hapë dera. Kishte maskë, gjë si ishte maskë? Nuk e pasë, nuk e pasë. Kje një djali gjallë t'i hodhë me pallonet të shkutë. Jeni këna qërë që është arrestuar aje, po jo? Me këte që më ka bërë mua, atë ja kisha dhe në lekët vetë. Unë nuk jam në gjëndet ma i trupit. Me 87.000, edhe peshore, që punoj të tregu 6 lakra. Edhe një si ndodhin gjallë? Edhe peshore një avoha? Edhe peshore. Trego ma gjallë një si. Kish marrë lekët që ke futur këte edhe erdi te do lapi ish krevatit tim që fleja, isha këthirë në këte krakë shtu, a i më hodhi zuri këtu forë. Unë edhe ish tiba, pa ndeha se që e burri, që bënd tiba i thatë kusha, a i sa në gritë ki, i kuaj. Që sekundare, u amë ratë ti këta që e ju pu. Tani, juve e identifikuat personin në polici? Mora polici në telefon, më ndimoni, u thash, unë nuk e një hape. Jo, jo, tani ke vatë të datë dëshmin, e identifikuat personin që u arrestuar? Jo, tregua një, po nuk e një. Na tregon një kështu, po nuk e një. Na trupi, a i në trupi, gjë. Prej sa vitin që jetoni? Po bëjmë dy vjetë, jemi të ditë, së mërë që kemi arme qira. Po mori lek të qira, së vizë zotit në krejë. Si do a bëni tani, ku do gjeni lek të qira? Ku di unë, ja do dalë të flimë gjade. Di unë? Ku të gjej lekte, u dalë 6 lakra vete, u dalë 6 lakra me një tërë palati edhe mi mori lekte kjeras. Ku të vete u? Daj kërko mandim në policinë, kur me mbiti. Policia ka 5 minuta. Mëri ule? Në një optimi, 5 minuta ka. Eshtë përqetur për 5 minuta. Që dhe të cilësoni të njërën të rëndë, caj u të dronditur? Shumë. Unë jam për në spital. Më shumë këtë. Unë jam për në spital, thëja, me qëta e pina që lërë që në muaj. Më shumë. Policia bën me dije se u bë mundur zbardhja e ngjarjes në kohë rekordi, identifikimi i autorit, kapja dhe shoqërimi i tij në ambientet e komisariatit të policisë Gjirokastër. Në përfundim të veprimeve të para hetimore të kryera, u bën ndalimi i shtetasit me iniciale VK 32 vjeç, banues në lagjen 18 shtatori. Materialet i kanë kaluar prokurorisë për rrethi gjyqësor Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Institucionet shtetërore që mbyllen përkohësisht derisa të marrin masat e duhura kundër COVID-19, por dhe qytetarë gjobiten. ISH ka të rrequr vëmendjen bashkisë së Gjirokastrës që shpesh herë bëhet promotore grumbullimeve masive.
Hipoteka dhe një pjesë e OSHE në përmet është mbyllur përkohësisht nga Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, i cili ka lënë detyra jo vetëm për desinfektim të ambienteve, por dhe marrjen e masave anti-Covid. Kur inspektori Edison Omeri tha se me daljen e aktit të ri normativ përveç institucioneve që quhen vende në risk, tashmë puna është edhe tek qytetarët që duhet mbajnë maskën për të mbrojtur. Ju bëjmë dije që në përgjithësi situata është pozitive, kryesisht në ato institucione ku ka grumbullime shërbimesh, që do të thotë Adisa, ku për ishtë së vërtetës kemi një ndërgjegjësim të gjithë stafit edhe apo kashideve qytetarve, OSHE Ujësiellës, por ka dhe subjekte që të shtetërore që janë jo shumë të ndërgjegjësuar, ku ne kemi marrë masa administrative me mbyllje të ndërmjetme, ku i kemi lënë detyrat për katse, qoftë për dizinfektim, qoftë edhe për masat. Po, institucione, kemi hipotekën në përmet, OSHE-n, një pjesë të zyrës arkave të OSHE-s, ku janë bërë mbyllje të ndërmjetme, ku janë lënë detyrat për katse, qoftë për dizinfektimin, po qoftë edhe për marrjen e masave ka shi punojësve të tyre, apo dhe qytetarve që marrin shërbim në këto ambjente të mbyllura për të mbajtur maskat, apo qoftë edhe masat e tjera mbrojtëse. Po, unë ju bëjmë dije që Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, pas daljes së aktit normativ të ri për masat administrative ka shi qytetarve për mos mbajtjen e masave mbrojtëse, kryesisht maskën, kemi kontroluar në teren kryesisht në ato subjekte ku ka grumbullime qytetarësh, qoftë supermarkete, markete, apo qoftë dhe në institucionet shtetërore ku jepet shërbim, dhe kemi hasur në disa mosbindje apo në mos ndërgjegjësim të disa qytetarëve ku edhe janë marrë masat për katse prej 2000 lekësh të reja ka shi këtyre qytetarëve. Sa gjoba janë në total? Deri tani janë 78 gjoba, domethënë që pas daljes së aktit normativ të qytetarëve të ndryshëm në për subjekte qoftë private apo shtetërore. Nuk mungojnë institucione si Bashkia e Gjirokastër që është bërë promotore e grumbullimeve masive në këtë kohë pandemie, dhe për këtë Sinon Meri tha se janë këto institucione që ja tashmë janë pjesë e task forces që duhet jenë promovuese e respektimit të masave dhe jo të shkelin ato. Atëherë një situatë problematike është shfaqur edhe në qafën e pazarit karakteristik në qytetin e Gjirokastrës, ku janë promovuar shumë restorante apo ja bën grumbullime masive. Të faktën këtë e kemi parë në rrjetet sociale në Facebook, ku ka qenë vetë kryetari aktual i bashkisë, i cili ka shpërndar dhe ka bërë thirrje. Nuk mendoni se kjo i penalizon qytetarët duke mos respektuar asnjë mas të distancimit social apo edhe pa maska mbrojtëse, pa maska? Çfarë po ndodh lidhur me këto promovime që bëhen nga një person i cili sigurisht duhet të ketë ndërgjegjësim edhe ai si ju për sa i përket kësaj situate të pandemisë? Faleminderit për pyetjen. Unë prandaj edhe në gjitha takimet që kemi bërë me prefektin e Qarkut, apo qoftë në rrjetet sociale, apo qoftë edhe ka shi jush në përmjet medjave, kam bërë thirrje të vazhdueshme, sepse kjo nuk është një luftë e vetme e Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor, por është një luftë e përbashkët, gjithë do të thotë që edhe kryetarët e njësive vendore duhet të jenë në vijën e parë të luftës për të ndërgjegjësuar dhe për të sensibilizuar popullatët, qytetarët apo dhe subjektet, sepse ne nuk jemi Inspektoria Shtetëror Shëndetësor që dalim edhe duam të penalizojmë subjektet apo qytetarët. Ne jemi në një luftë të përbashkët. Këtë kam kërkuar dhe po e ritheksoj edhe në kryetar të njësive vendore që përveç promovimit të turizmit të kenë parasysh në rrath të parë masat parandaluese të gjithë së mundshmërisë të COVID-19, sepse ne vërtet mund të bëjmë mirë për disa biznese, por kryesoria për ne është shëndeti i popullatës. Si e kapën shqiptarët tregun e drogës në Europë me çmime të ulta dhe cilësi të lartë? Detajet i jep raporti i MCD-s. Çmimet e kokainës në disa tregje të mëdha të Europës si Britania janë bërë më të lira për shkak të organizatave shqiptare të krimit, kanë marrë në dorë transportin nga vetë në Amerikës Latine drejt Europës, teksa dominojnë vertikalisht tregun dhe një pjesë të madhe të pakicës, të raporti i Qendrës Europiane për Monitorimin e Drograve. Në vlerësimin e shtrirjes së organizatës kriminale shqip forcë e përfshin në furnizimin e drogës në BE, karakteristikat, roli dhe niveli ndikimit për vitin 2019. Ekspertë europianë të drogave analizojnë se grupe kriminale shqip forcë rezultuan më të lira dhe më të besueshme gjatë zinxhirit transporti të drogës nga furnitorët deri tek konsumatorët. Në faza të ndryshme, ndërmjet 2012-s dhe 2018-s grupe shqiptare krijuan qasje drejtpërdrejt në furnizues të kokainës në Amerikën Latine me çmimin
4.000 dolar për kilogram. Ato shfrytëzuan mekanizma transporti brenda porteve të Brazilit, Kolumbisë, Ekuadorit dhe Venezuelës, duke përdorur korrupsionin si një mjet kryesor që ndikon në uljen e kostos të transportit të drogës. Grupe shqiptar punësuan njerëz të besuar në portet e Antwerpit në Belgjikë dhe Rotterdam në Hollandë, të cilët siguruan që dërgesa në Amerikën Latine të kryesh nëpërmjet ngarkesa të lishme. Kjo mënyrë pune rriti shumë marshet e fitimit, duke ulur në peshë çmimin e 1 kg kokaine që më parë në Hollandë ishte 30.000 euro. Organizata shqiptare pasi morën në dorë transporti nga furnizuesit e drogës zgjeruan rrjetin në Hamburg dhe Valencia dhe Arigalca në Spanjë e pothuajse dominuan Britaninë e Madhe. Nga pika kryesore filluan të zgjerojnë tregje duke u bërë shpërndarës në Gjermani e Suedi që nga viti 2015 në Australi. Ngarkesa e drogës kryen në det me anije të vogla të cilet më pas sistemojnë drogën në kontenier të ndryshëm duke nxjerrë sigurt ngarkesën në tregje. Trafikimi i kokainës e kontrolluar nga organizata shqiptare se konsiderohet jetë kërcënimi i madh me aktivitetin e tyre të bazuar tregtimin e produkteve, pavarësisht se kontrollet qindra ton kanabis e vlera kanabis për njësi e kërkesës në të gjithë BE-n mbetet relativisht e ulët. Si të gjovë marshet e arritur nga trafiku kokainës, shpesht e kalon 20.000 euro për kilogram dhe paraqesin mundësi të madhe për investime dhe korrupsion. Pranohet gjithashtu që në të ardhurat nga trafiku kokainës mbështetet një krim më i gjerë, të tilla si kontrabanda me armë të palishme, rritjet e mekanizmeve të pastrimit parave, kontrabanda e droga të tjera dhe lëvizje palishme e njerëzve. Organizata shqiptare e drogës si përdor çmimet e ulta për të njëjtën cilësi kokaine si një mjet për dominuar tregjet e drogës në BE. Ekspertët e BE-s analizojnë se ekzistojnë tre shembuj shumë të fortë organizata shqiptare që ndikuan në mënyrë drejtpërdrejt krijimin e platformës së kokainës në BE. Holanda është një masë më e vogël se Italia, janë qendra tranziti dhe shpërndarje ndërsa Mbretëria e Bashkuar është konceptuar si treg për konsum. Në Holandë për më shumë se një dekadë deri në 2012-ën, çmimi për 1 kg kokainë ishte 30.000 euro. Ky nivel ishte pak më i shtrenjtë se në Spanjë ku çmimet ishin 28.000 euro për kilogram. Fillimisht grupet shqiptare furnizonin këto çmime dhe i shisnin tregjet e Britanisë së Madhe, por pasi ata u bën dominues në kontrollin ndërgjesave transatlantike, çmimi ka rënë në Hollandë, që nga viti 2012 deri tani 1 kg kokainë kushton 20.000 euro për kilogram. Ky njësi një zhvillim jashtëligjshëm. Ndërsa Mbretërinë e Bashkuar çmimet e ulta përdoren si një udhëzues për dominuar tregun, nga viti 2012 deri në 2017 çmimi i shitjes me pakicë për 1 gram kokainë ka mbetur i qëndrueshëm në 40 pound, por pasardhësia e drogës është rritur në 70-80%. Një cilësi e tillë më parë blihej në 77 deri në 88 euro për gram. Ky zhvillim konsideroi jashtëligjshme konsumatorët e drogës, pasi asgjë e ngjashme nuk ka ndodhur së paku që nga viti 1995. Ndërsa në Itali nuk është çmimi që krijon zhvillim jashtëzakonshëm. Në Itali grupe shqiptare bashkëpunojnë me mafinë italiane, po sipas të dhënave ekspertë kanë organizuar që ata administrojnë tregun e drogës në Hollandë dhe Britani që identifikohen si grupe italiane, por në fakt flasin shqip. Ky është një tregues që grupe shqiptare kanë forcuar pozitat e tyre në tregun italian. E italianët profesionistë të hershëm të administratës së tregut të drogës tani po i pranojnë aftësitë e shqiptarëve që arrinë në transportin e sasisë të mëdha droge në kohë të shpejtë. Ekspertë europianë të monitorimit të tregut të drogës thanë se një tipar i rëndësishëm modelet operative të grupit shqiptar dhe aftësitë e tyre të fituar besimin. Ky besim u arrit kryesisht tek duke garantuar ngarkesën nga furnizuesit deri në pikën e dorëzimit dhe duke siguruar blerësit për cilësi. Më pas në tregtri droga falsifikimi i cilësisë kishte qenë shumë i pranishëm. Në qytetin Tiranë aktualisht mendohet se të paktën 3 kriminal më shumë fuqishëm, organizata të cilat kanë operuar dhe shtrirë veprimin e tyre kriminale për shumë vjet. Sipas raportit në qytetin e Shkodrës dyshohet se të paktën 4 familje të mëdha të përfshiren trafikimin narkotike të armëve që janë njerëzore. Ky rreth mund të zvendësoj Lazaratin si hangar për kultivimin e kanabisit. Në qytetin e Durrësit pretendohet se mund të jetë më shumë grupe kriminal nga të gjithë vendet me investime. Qyteti shërben si një farz mase, si një pikë kalimi apo edhe strehimore për shumë prej tyre. Organizatat kriminale që veprojnë në qytetin e Fierit mendohet janë ndër më të shumë të organizuara dhe sofistikuara për të qëndruar gjatë transportimit politik në Shqipëri. Në qytetin e Berat dyshohet se të paktën 3 familje për ardhe kriminale të fortë po ushtrojnë ndikimin e tyre. Dyshohet se vrasjet shumë në qytetin e Vlorës janë kryer për ndikimin e rrjetit ndërkombëtar të narkotike kryesisht në Spanjë e Itali. Në Elbasan është vërejtur se grupi të rinj në zona rurale përfshir ato imitojnë organizata grupe kriminale në qytet. Organizatat kriminale që merren me trafikimin e drogave të forta janë duke përdorur biznese legjitime për mbuluar vëmendarinë e tyre kriminale. Tipologjia e rrjeteve kriminale shqiptare varet nga lloji i vëmendarisë kriminale, sidoqoftë pas vitit 2005 ekziston tendencë që grupet kriminale funksionojnë në formën e rrjetit kriminal. Kjo formë organizimi vret si në rrjete kriminale që operojnë brenda Shqipërisë, por dhe vendeve tjera ku ato kryejnë operacione. Përqendrohemi këto momente zhvillim më të fundit çifti nga rajoni dhe bota.
Kryeministri britanik Boris Johnson tha se vendi do të kaloj krizën e koronavirusit nga mesi viti 2021, por frika e tij ishte se do të kishte një goditje dytë pandemisë. Ai tha se të gjithë duhet të marrin vaksinën kundër gripit sezonal për të parandaluar mbingarkimin në shërbimin shëndetësor gjatë dimrit. Mbretëria e Bashkuar ka fuqizuar masat kundër përhapjes së koronavirusit duke bërë detyrueshme mbajtjen e maskës brenda dyqaneve, qendrave tregtare të mbylluara, në banka dhe institucione të tjera. Policia mund të ndalë me gjoba deri në 10 funta për ata që nuk respektojnë masën. Sipas Universitetit John Hopkins në Mbretërinë e Bashkuar regjistruar gjithsej 798.731 raste me koronavirus, prej të cilve 45.639 ka vdekur. Turistë të shqetësuar kanë anulluar 2/3 e prenotimit të tyre në hotelet e Spanjës, ndërsa vendi po përballet me një val të re të rasteve të koronavirusit. Shkalla anullimeve ka shkuar deri në 77% për familje, 70% në ishujt në Belair për Përshir dhe Majorkon. Kjo përbën një të lashtë të ri për industrinë jetësore turizmit në Spanjë, që zë 12% produktit të brendshëm bruto. Disa hotele numri turistëve që kanë anulluar prenotimet disa javë apo muajve më parë është më i lartë se numri prenotimeve të reja. Spanja ka regjistruar më shumë se 9000 raste të reja në 7 ditët e fundit, pasi një javë më parë kishte regjistruar 5000, e kjo ka ndezur frikën për mbylljen e re të kufive. Në qyteta si Murcia ka rikthyer kufizimet, përfshirë ndalimin e hyrje apo dalje në zona pas një rritje të rasteve të lidhura në një klub nate. Qeveria lokale në ishujt Belair insiston që arqipelagu të ishte i sigurt për banorët dhe vizitorët, por disa turistë janë alarmuar nga rritja e rasteve të turistëve gjerman, austriak, zviceran, por edhe ata francez dhe italian, janë më të prekur nga situata. Sipas së dhënave, vizitorët që kanë prenotuar udhëtimet 2 deri në 4 muaj më parë kanë anulluar ato për më shumë se 80% e rasteve. Presidenti Amerikan Donald Trump ka anulluar konventën e parë të republikanëve e planifikuar të mbajnë në Florida për shkak të situatës së pandemisë së koronavirusit dhe rritjes së numrit të infektuar në SBA. Nuk është koha e duhur për këtë, tha ai, duke shtuar se megjithatë ai do të mbajë në një forum tjetër fjalimin e parë për këtë ceremoni. Numri i infektuar me koronavirus të rinë SBA ka të kaluar shifrën 4 milion. Megjithatë, një pjesë e konventës do të zhvillohet në Karolinën e Veriut, ku Trump do të mbërojë zyrtarisht si kandidati presidencial nga ana e republikanëve. Zgjedhjet prezidenciale në Shtetet e Bashkuara do të mbahen në nëntor të këtij viti. Kundërkandidati Trumpit nga rrethë demokratë pritet të ishte nën presidenti amerikan Joe Biden. Partia Demokratike do të mbajë konventën e saj në muaj ngushtë në forum kryesisht virtuale. Sekretari amerikan i Shtetit Mike Pompeo përshkoi se një marrëdhënie midis Shtetit të Bashkuar dhe Kinës ka shkuar në një optimizëm i mbrojtur, siç ndodhi në epokën e administratës së presidentit Nixon, në një të vërtetë të vështirë. Sekretari Pompeo foli te njëjtën në Karolinë, në selinë e fondacionit Nixon në Yorba Linda. Ish presidenti Richard Nixon kishte të drejtë kur shkruaj në vitin 1967 se bota nuk mund të jetë e sigurt derisa Kina të ndryshojë. Tanë duhet të dëgjojmë vëmendje fjalët e tij, tha Pompeo. Sekretari Pompeo tha se paradigma e vjetër e angazhimit të verbër me Kinën ka dështuar. Ne nuk mund të vazhdojmë atë, ne nuk mund të kthehemi tek ajo. Përkundrazi, ne kemi nevojë për strategji që mbron ekonominë amerikane dhe mënyrën tonë jetesës. Bota e lirë duhet të mbrojë këtë tiranin të re, tha ai. Zot Pompeo kujtoi me respekt udhëtimin historik të ish presidentit Nixon në Peking nga vitet 50 më parë dhe filozofinë e tij, në thjesht nuk mund të përballojnë të lëmë Kinën gjithmonë jashtë familjes së kombeve. Bota nuk mund të jetë e sigurt derisa Kina të ndryshojë. Kështu që qëllimi ynë deri në atë mas që ne mund ndikojmë të këtë ngjarjet, duhet jetë nëzitja ndryshimeve. Por sekretari Pompeo argumentoi se nga angazhimi që ishte presidenti Nixon kërkon dhe Kinën përfiton dhe më shumë se sa Shtetet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara urdhëruan mbylljen e konsulatës së Kinës në Houston, duke dhënë të mërkurën se masa ishte bërë për të mbrojtur pronë intelektuale amerikane dhe informacion private të amerikanëve. Ne po parashtojmë pritshmëri të larta për mënyrën se si do duhet veprojë Kina komuniste kineze, dhe kur ata nuk do të veprojnë në këtë mënyrë, ne do të ndërmarrim veprimet që mbrojnë popullin amerikan, sigurinë tonë kombëtare, ekonominë dhe vendet e punës, tha Pompeo të mërkurën gjatë një vizite në Danimark. Duke lë pas zhvillimin nga rajonet e bota, përqendrohemi sërish me informacionin në vend. Universiteti i Qerem Çarabej ka nxjerr tashmë urdhëfyesit e parë që do të shërbejnë gjirokastrës Dega UHAP për herë të parë në vitin 2018. Universiteti i Qerem Çarabej në Gjirokastër ka diplomuar urdhëfyesit e parë që do të shërbejnë mjaft jo vetëm gjirokastrës, por të gjithë qarkut, i cili ka mjaft resurse për turistë huaje vendas. Pedagogi Albina Sinani tha për media se kjo deg nisi për herë të parë në vitin 2018 si nevojë tregu të punës dhe duke i dhënë më shumë mundësi punësimi të rinjve. Atëherë, sot po mblidhemi për le të themi certifikimin e studentëve të parë, brezit të parë të studentëve të një programi profesional 2-vjeçar i titulluar Udhërrëfyes Turistik. E kemi çelur këtë në vitin akademik 2018-19, me shpresën që tregu i punës është i hetur për këtë fluks studentësh. Besuam dhe vërtet e realizuam që vërtet këta studentë do të thonë të fitonin një urit më të mira teorike por edhe praktike përmes kësaj praktike profesionale 2 mujore, më falni, praktike cila le të themi i afirmoi studentët, i bëri kompetent në
teknikat e reja të udhërrëfimit turistik apo dhe në njohuri të reja të udhërrëfimit turistik për menaxhime online, për marketing online, për eksperienca online. Sigurisht nuk mund të arrijë ky bashkëpunim pa kompani të njohura turistike. E para shoqata e bizneseve Visit Girocastra, si dhe biznesi antar Caravan Horse Riding Albania, por edhe një operator i njohur turistik me selinë në Sarand, Albania Holidays Sipa Tours. Studentët gjatë gjithë praktikës kanë qenë në kontakt me ne drejtuesit e universitetit dhe me pedagogët të veçantë, duke marrë përvoja, duke marrë sugjerime, duke shprehur gjithë përkushtimin që ata kanë dhënë gjatë gjithë ditëve të praktikës dhe i kemi parë të angazhuar në çdo aktivitet turistik, social, kulturor, historik në qytet dhe i ndjerë shumë krenar. Sigurisht, besojmë që ky bashkëpunim do të jetë në vijimësi ndër vite, me studentët më të suksesshëm, dhe pse jo, këta të jenë liderat e parë, le të themi udhërrëfysit e parë në lidhjen e universitetit me bizneset e qarkut të Gjirokastrës, por edhe më gjerë në nivel lokal, rajonal, kombëtar, pse jo, sepse ne kemi një potencial të pasur si zonash të mbrojtura natyrore, por edhe sitesh arkeologjike, që kështu, pse jo, këta studentë jenë kontribusit e parë në promovimin e turizmit në mbar kombëtar edhe më gjerë se sa kaq. Vetë studentët u shprehën mjaft të kënaqur, pasi kjo degë ju dha më shumë mundësi për të njohur qytetin e tyre, por dhe gjithë rajonin. Përshëndetje, jam Eliano Harka, ndaj me ju kënaqësinë e ditës së diplomimit të udhërrëfimit turistik. Është një kënaqësi që zgjodhëm këtë profesion, është një profesion që eksploron vazhdimisht dhe do të doja t'ua rekomandoja dhe studentëve të tjerë. Për sa i përket stafit, falenderoj Visit Girocastrën që na mësoi një praktikë profesionale si dhe për mua që jam na përmeti dhe falenderoj dhe stafin e Universitetit e Qiran Çabej. Letje, unë jam Gladina Çallaku, certifikohemi sot si udhërrëfyes turistik. Ne kemi kaluar shumë bukur dhe ka qenë një eksperiencë shumë e bukur pasi ne kemi njohur në të vërtet qytetin ton, kemi njohur historinë e qytetit ton, kemi njohur veshjet popullore, të cilat jemi veshur me to dhe kemi provuar ndjesinë e të qenit Gjirokastrit njësoj sipas 500 vjetësh. Ishte një ndjesi shumë e bukur sepse në të vërtet ne nuk e njihni qytetin ton aq shumë. Ne kemi bërë eksperienca në gdhëndjen e drurit, në pikturimin e gur, kemi bërë eksperienca sigurisht edhe në shatrat përreth Gjirokastrës, të cilat janë shatra të mrekullueshëm dhe kanë një natyrë të cilën e cila është që të inspiron çdo ditë për të jetuar me atë frymën e natyrës së pastër. Sigurisht kemi dhe eksperienca të cila të gatimit tradicional Gjirokastrit. Këto kanë qenë disa nga eksperienca tona, të cilat janë heshur nga mësuesja jonë Kristina Bibi, të cilën e falenderojm që na dha mundësinë që të bënte të zhvilloni një praktikë të mrekullueshme dhe të cilën do donin që të mbaronin tek aq shpejt. Jam Dorina Gjezo, jam studente udhërrëfisë turistik. Ka qenë një eksperiencë e re. Profesorët kanë qenë të gatshëm edhe kanë dhënë maksimumin për neve. Jam ndjem gati për të drejtuar turistët edhe për të treguar historitë edhe gjithçka për vendin tonë. Ishte një gjë shumë e bukur edhe vlefshme për gjithë studentët. Është bukur të tregosh historitë për gjithçka për që flitet për vendin tonë dhe për t'i treguar të tjerëve se sa vlera kemi ne. Si pa që certifikoni për udhërrëfyes turistik, më të them që është një eksperiencë shumë e bukur, si në teorike dhe praktike, ishte një vërtet mrekullueshme për të përshkruar, ishte një e zakonshme. Përveç faktin se ishte jemi brez i parë që certifikojmë për guida turistike. Jam nga udhërrëfyes turistik, falenderoj profesorin Arben Çipa që ai na sugjeroi që të njohim kulturën tonë dhe që na bëri të aftë për që ne të fillojmë punën tonë të ardhshme si udhërrëfyese turistik për të treguar të tërëve
turistëve për vendin ton, për kulturën ton, për historikun ton, për gjithë shka të bukur që ne kemi. Universiteti i Qerem Çabej në Gjirokastër tashmë prej vitesh po vuan mungesën e studentëve, që çdo vit ka ardhur në ulje dhe për këtë arsye po shihen mundësi që ky institucion të shërbejë më shumë rajonit, duke u përgjigjur kërkesave të tregut. Përqendrohemi në këto momente tek parashikimi motografika në një me motin për ditët në vijim. Me parashikimin e modit e kemi mbyllur këtë edicion informativ në shoqërinë e programit Vim bashkë me Rupafshin. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.